Këtërim edhe pak të këtë protesta e opozitës, e cila u zhvillua për rreth 2 ore 30 minuta, një protest kundër qeveris, uh, si në gjdo miting, ashtu um, edhe në këtë radhë, në fakt duke patur parësysh edhe levizit e fundit politika uh, të cilat kanë qenë në vënd. Kryesisht fokusuar, pra të flasim për zhvillimet politike dhe të opozitës um, kundrejt qeveris. Sali Berisha dhe Ilir Meta dollën nga selit e tyre dhe u drejtuan bulevardit dëshmorët e kombit. Uh, Berisha ka shpalur fillimin e revolucionit dhe nisi një ecje në atë që njëhet si unaza e vogël e Tiranës. Në përfundim të fjallës së Berishës, disa protestuës kanë kan hedhur uh, flaka dan në shkallët e Krye Ministrisë. Më pas Berisha dhe mështetësit e ti mërshuën në këmë drejt parlamentit për të ndalur në bunkerin simbolik para Ministrisë së Brëndshme. Mm -hmm. uh, por këtë herë, pa i Nga aty, paralemërojë se protesta do të, të vjojë sot para parlamentit. Do të qojnë se qëfar do të ndodhë, do të ke zhvillime nga mm -hmm. gjitha anët në politikë,